Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Qeveria e Maqedonisë së Veriut hedh vështrimin tek investimet në burime të rinovueshme të energjisë si dhe braktisën e përshpejtuar të lëndëve djegëse fosile. Zëvendës kryeministri i Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut përgjegjës për çështje ekonomike, Fatmir Bytyçi, në konferencën Java e ekonomisë qarkore në Ballkanin Perëndimor, tha se në një moment kyç në këtë proces është investimi në efikasitetin e energjisë dhe prodhimin e energjisë nga burime të rinovueshme. Heqja e përshpejtuar e lëndëve djegëse fosile është aspekti kyç dhe më i etik i tranzicionit të gjelbër. Kjo përfshin zgjerimin e përdorimit të energjisë diellore, të erës dhe hidroenergjisë, si dhe investimin në teknologji dhe infrastruktur me efikasitet energjetik, tha në fjalimin e tij zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut Fatmir Bytyçi. Maqedonia e Veriut falenderon Belgjikën për mbështetjen që i ka dhënë në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. Në kuadër të vizitës së tij të punës në Bruksel, presidenti Stevo Pendarovski takoi kryeministrin e mbretërisë së Belgjikës, Alexander De Croo. Në fokus të bisedimeve ishte edhe integrimi evropian i Maqedonisë, bashkëpunimi ekonomik, si dhe prirjet politike dhe ekonomike në Europë. Bashkëbiseduesit shprehën kënaqësinë për avancimin e bashkëpunimit ekonomik mes dy vendeve dhe rritjen e investimeve belge në Maqedoninë e Veriut. Në takim u shkumbyen mendime dhe pikpamje për presidencën e ardhshme belge me Bashkimin Evropian në gjysmën e parë të vitit 2024. Së fundmi, një nga firmat belge të prodhimit të makinave ka vendosur të hapë një fabrikë në Maqedoninë e Veriut për prodhimin e baterive. Rajoni. Kryeministri i Kosovës gjatë prezantimit të strategjisë kundër korrupsionit premton zbatimin e reformave në sistemin e drejtësisë. Shefi i qeverisë Albin Kurti thotë se jemi të detyruar të krijojmë ambiente ku sistemi gjyqësor dhe prokurorial zhvishet nga çdo ndikimi politik. Reformën po e vazhdojmë me veteng të pozitave të larta në sistemin gjyqësor prokurorial dhe luftim të pasurisë pa justifikueshme me byron shtetërore për konfiskim të pasurisë. Vonimi i rezultateve që me këto mjete të fuqishme kundër korrupsionit zyrtar mund të numëroheshin edhe sot, bie në përgjegjësinë e partive opozitare që mbështjellin pengimin e çdo reforme me adresim tek kushtetuesia. I pranishëm në takim, ministri i Financave Kuran Murati, si udhëheqës i grupit ndërministror për hartimin e kësaj strategjie, tha se përmes saj synohet që të luftohet korrupsioni nga çdo kënd vështrim dhe për më tepër nuk mungon vullneti politik. Rruga e rikthimit të korrupsionit për angazhim të vullnet të palët në mundësh të cilën si qeveri e kemi dëshmuar tashmë, dhe vazhdojmë të qëndrojmë prapa premtimet e tona për një të ardhme të korrupsionit që rënjose dhe sundimi i ligjit vizotar. Nën kryetari kuvendit edhe ish shefi diplomacisë së Republikës Kosovës Enver Hoxhaj vlerëson ndërtimin e korridorit të tetë si një element i rëndësishëm për lehtësimin e qarkullimit televizies nëpër të gjitha trojet shqiptare. Sipas Hoxhajit, korridori 8 është njëri prej korridoreve më të rëndësishëm transeuropian. Ai tha se projekti ka një rëndësi të madhe gjeopolitike pasi lidh perëndimin me shtetet e Azisë Qendrore të Detit të Zi dhe Liçenit Kaspik. Ka një rëndësi të madhe ekonomike me që do të përshpejtojë lëvizjen e lirë të njerëzve, shkëmbimin e madhrave, por edhe të burimeve të energjisë si dhe të vetë naftës. Pashtu ka një rëndësi të madhe rajonale dhe mbarshqiptare me që e lidh Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe shqiptarët që jetojnë atje me Republikën e Shqipërisë, por dhe me Bullgarinë, theksoi Enver Hoxhaj, nën kryetari i kuvendit dhe ish ministri i jashtëm i Kosovës. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Demokratët në Shqipëri tentojnë të tejkalojnë mosmarrveshjet dhe të gjejnë një zgjidhje për ribashkim në përfundim të procesit zgjedhor. Kryedemokrati Sali Berisha thiri kryesinë e rithemelimit në Selin Blu. Para takimit ish kandidati për Tiranën Belind Këlliçi pranoi se duhet të shikojmë atë që nuk ka shkuar mirë. Zgjedhje të lira dhe të ndershme nuk ka patur. Të besoj e keni parë dhe jeni koshien që të gjithë e keni parë në të gjithë qendrat e votimit dhe kudo. Kështu që do duhet të analizojmë këtë pjesë fillimisht, pas patjetër do duhet gjehet mënyra që ne të kapërcejmë çdo hatërmbetje, çdo pakënaqësi që mund të kemi me njëri tjetrin për të bashkuar gjithë faktorët edhe për të parë përpara pa diskutim për gjetur mënyrën për të përgjigjur më mirë shoqërisë. Edhe kandidati demokrat për Bashkinë e Shkodrës tha se shkak për humbjen në zgjedhje është vjedhja e votës. Ishte Bars Pahia. Krimi i organizuar edhe i mbështetur, i orientuar nga Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. Jo, aty janë votat antarësisë, po ti shikoni madje ka rritje. Ka thjesht dhe vetëm përfshirje të institucioneve të shtetit me gjitha forcat e tyre, me gjitha modelet, me parat e pista të krimit. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.